mesazhi shpalos në kuvend. Nuk e di çka ka pas dërmend për ka thonë. Sinqerisht, qeveria të merr masa. Nuk e di çka ka pas dërmend, po e kuptoj. Pse se ke kuptuar ta? Tani shefin ne po kujtohet që ata po kolidojnë. Kjo që ka thonë se po mundohet të bëjë. Kjo përpas që skandaloz është përfaq shumë tek deklarusja mungesë dije bazike. Se në Kosovë ekziston Këshilli Media Shkruara, ekziston Komisioni i Pavarur i Mediave, ekzistojnë gjykatat ku ti mundesh me iniciu padit civile për çdo rast kur ndihesh i atakuar, kur dhënë, kur dikush një media ka shpifur ose ka fyr ose ka plasur informata pa vërteta, ekzistojnë edhe shumë mekanizma cilët mendoj që e rregullojnë këtë fushë. Prandaj e ashme tepër nuk i takon kuvendit dhe qeverisë. Bashkë ty në dy javë nuk i takon me u përzin çështjet e mediave, aden. I qeveria se institucion ekzekutiv dhe kuvendi si një institucion politik, ai mundot me marrë në iniciativë ligjore, mirë pa aja nuk guxon me e ataku pavarësinë e mediave, sepse na jemi shoqëri e lirë, liberale dhe mendoj që deklarata përpas që skandaloze ishte edhe pa kuptim, pa sens. Pa sens. Po, nuk nuk ka. Unë jam me këtu çështje. Unë nuk kërmoj me komentu politikesh. Jo logike dhe totali padishëm me fitu një traktor vërta, për qëti populli, që të thënë? Jo, kjo padishme, nuk është aja. Deklarata nuk është shumë mëndan një lapsës. Deklarata është e qëllim shme. Tha duhet të kontrolojmë. Si është kjo qëllim shme? E qëllim shme, kush mundet me pretendu dhe kush shekullu në njësë dhe me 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 njësë dhe gjithmonë qeverit pretendojnë me kontrolu media. Së është i vetë me mekanizm që e kanë zërë me shtindorë. Shumë e thjeshtë është.